Shëtitorja Taulantia është një hapësirë publike që së fundmi ju në shtruar rekonstruksionit. Donë se punimet janë përmbyllur, asgjët nuk kanë ndryshuar në lidhje me praninë e ujit në këtë sipërfaqe, sa herë që bie shi. Një problem i vjetër në një projekt të ri. Shëtitorja Taulantia dhe investimet e herëpasueshme me të njëjtin vizion janë shndruar jo vetëm në objekt diskutimesh me qytetarëve dursak, por edhe në postime në rrjetet sociale. Kështu, kreu i forumit rinor të Partisë Demokratike Durrës, Artion Barjamaj, ka zgjedhur të publikojë dy foto nga përmbytja shëtitores Taulantia, të cilat i dallon vetëm diferenca kohore. Foto e parë sqaron njeriu demokrat dursak tregon investimin e bashkisë në shëtitoren Volga të një viti më parë. Ka dy orë që ka mbaruar një shile dhe ky investim vazhdon të mbetet i përmbytur. Ndërsa foto e dytë tregon investimin aktual në shëtitoren Volga. Punimet sapo kanë përfunduar, por menjëherë ka lindur nevoja për rikonstruksione. Kjo pjesë përmbytet sado që bie pak shi. Pas një viti duket se situata është e njëjtë, duke shpjeguar se pjersin ja kanë bërë me drejtim nga Kodër Vila dhe jo nga deti. Për rjedhoi, uji nuk ka kukullon. Kush ja ka dhënë diplomën këtij inxhinierit? Miliona euro investim që hidhen dëmë. Pyet Barjamaj. Ndërkohë, duke vazhduar, ai thot se politikan i ndjer Pjetër Armnori përshkruan te dikur socialistët si më poshtë. Nuk janë socialista, por specialista. Por rilindasit çfarë janë, nga mënyra se si bëjmë punën, këta rilindasit tregojnë se nuk janë më as specialista, as si socialistët e dikurshëm. Ata po tregojnë se janë thjesht disa i duhet të rëndom të parë si mimimin e duhur që vjedhin këtë shtet kudo që munden. A nuk janë për të çuar në prokurori njerëz që bëjnë krime të tilla? Përfundon reagimi i kreut të Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës.